Diskutim që opozita shqiptare ka pas dy defekte shumë të rënda. Cilat janë? Dhe këto dy defekte janë e para, një organizim krejtësisht i çorganizuar në terren, pra mos lidhja e politikave me njerëzit në terren. Sepse kanë munguar në përshtetin lokal. Sepse kanë munguar, po tani më fal, po kanë pa punë pra ishin. Kostoja kjo është një gjë mungesës në institucione. Dakor, po kjo jo vetëm në institucione, jo. Jo, referendatura lokale. Jo, jo vetëm në institucione, po tani nuk mund të vesh kandidat një muaj para zgjedhjeve. Po. Tani ç'është histori? Kush është kryetari i Partisë Demokratike apo ILSI-së Tiranës për shembull? Kush është? Kush ku kanë strukturat? Nuk lejohen këto gjëra. Janë gafatronta këto. Pra në këtë një kuptim do kjo është një gjë. Pra kjo është gabim i parë. Kjo është një shtyllë. Dhe shtylla e dytë është mos arritja e një fuzioni. Me çdo kusht ata do të kishin hyrë në një listë përbashkët. LSI-ja me PD-n. LSI-ja me PD-n. Dhe gabimi ka qenë i LSI-s. Mangësi taktike. Dhe gabimi ka qenë qartësisht i LSI-s. Ka refuzuar LSI-ja. Ka qenë qartësisht i LSI-s dhe është një gabim i rëndë për LSI-n vet, por për gjithë skenën politike gjithashtu. Domthonë LSI-ja me këtë vendim që ka bërë, me këtë sjellje që ka bërë, ka humbë praktikisht rolin e saj historik, që ishte roli i balancuesit në politikë. Unë nuk e di se si do ajo të ardhë, por kjo është e vërtetë e kësaj gjëje. E thon thjesht.